Publikimi i kreu të opozitës Macedonase Zoran Zaev të një bisede me skretarit të Partiz Demokratike Shqiptare me ndu Thaçit dhe shefit të shërbimit sekret Sasho Mjalkov, sot ka reaguar kryetari PDSH-s me ndu Thaçi. Thaçi ka theksuar se biseda është komplete montuar dhe rekonstruar, nërsa nënvizoi se beteja e Shqiptareve me Xhelatët do të vazhdoj deri në vdekje. Asgjë e papritur nga ana ime, një petardë Xhelatëve Shqiptarëve 60 vjetë si që është LSDM-ja dhe Zaevi, një bisedë komplete konstruume dhe montuume, kjo së mbën as pak përshtypje dhe të mund të them Shqiptarëve se beteja politike me Xhelatët dhe Shqiptarëve do të vazhdoj deri në vdekje. Vota e PDSH-s për të aprish strumicën, Komision Shtetëror ka qenë publike dhe e hapur. Po të njëjtën, vota e vëmëros ka qenë publike dhe e hapur për të aprish qajrin dhe për të shpallë falsifikimin e zgjedhja. Thaçi ka sqaruar se biseda është totalisht e kundërt nga jo që është prezentuar. Të zëri autentik imi është flasë me tymën dhe e eki një fjali e bartin me këtë gazetarin tjetër, më ndë një fjali tjetër e ndërpresin. Për shkak se biseda është totalisht e lutja nga ana e vëmëros është që ne do të ndihmojmë që të aprishim çajirin dhe të shpallet falsifikati, ju të ndihmoni për strumis. Kaç. Motej lideri PDSH-s ka theksuar se BDI-ja ka bërë pakt me Zaevin se asgjë nuk do të del për ata, por Thaçi nënvizoi se VMRO DPMN-ja do i nxjerr kurse ky do të jetë një proces i papërfunduar në aspektin e drejtësisë. Është Aliameti dhe BDI janë të qetë se kanë bërë pakt me Zaevin, se nuk dalin, po ajë tjetëri do të vanëzirë. Ti janë të sigurët, unë e dini se s'du të përmendi gjyqje, prokurorie, kështu më ratë. Shumë shpejt do të filloj gjyqje dhe prokurorie, do të duket, përshkak se pala tjetër e shumë e interesume që të nëzirë këto të BDI-së, besoj se kjo do tjetë edhe një procesi pa përfunduar si duhet në aspektin e drejtësisë. Ndërkohë që kryetari PDSH-s ka theksuar se ka realizuar dy takime me kryeministrin Nikola Gruevskin. Jam taku me kryeministrin dy herë, unë kam pas shumë interesim të flasë për çështjet integruese që janë shumë transishme, po ashtu për raportet ndëretnike dhe marrëdhëniet ndëretnike. Për biseda tjera është pak herë të flasë, do të flasë shumë shpet, nuk shkon as 2-3 javë një mujë. Në ndërkohë, kryetari PDSH-s ka thënë se nuk pret përfundim të drejtë gjyqësori, i cili edhe nuk do të jetë korrekt.